Për nxënësit e shkollës fillore Faikonica në Prishtinë, sot nuk ishte një ditë e zakonshme mësimi. Veçantia e ditës dhe atmosfera festive vërehej që nga dekori jo i zakonshëm i shkollës, me balona dyngjyrësh, fies bukuruese dhe flamuri shqiptar që mbulonte hyrjen dhe emërtimin e shkollës. Edhe veshjen e fëmijëve, por edhe mësuesve, sot e kanë bizotruar ngjyra e kuqe dhe e zezë. Në prag të 28 nëntorit, ditës së shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, kjo shkollë, si shumë shkolla të tjera në Kosovë, është përgatitur për një program festiv. Më të talentuarit e kësaj shkolle në këndim, instrumente, poezi dhe ese, janë mbledhur për të shfaqur program para prindërve, mësuesve dhe nxënësve për përvjetorin e 104 të pavarësisë. E hapjen e programit e bëri kori i shkollës me këndimin e himnit kombëtar në ndirigjimin e mësueses, për të vazhduar më pas me recitalet e përgatitura nga nxënës të klasave të ndryshme të kësaj shkolle. Drejtoresha e shkollës, Gjulie Balaj, foli për rëndësinë që ka muaji nëntor dhe arsyen pse organizojnë program festiv për këtë ditë. Muaji nëntor për ne është muaji historik, muaji ngjarjeve të mëdha, që fëmijët tanë, nxënësit tanë, do t'i rikujtojnë, do t'i ringjallin kujtimet e gjithë atyre që kontribuan për ditën e sotme, që të ketë shumë dritë, që të ketë tolerancë, që të ketë dashuri dhe shumë paq. Andaj, me krenari, do i drejtohem përsëri nxënësve të kësaj shkolle, do t'i quaja nxënës të shekullit 21. Me gjithë se kjo fest nuk figuron si fest zyrtare në Republikën e Kosovës, ajo vazhdon të festohet dhe të shënohet në shumicën e institucioneve, përfshirë këtu edhe shkollat. Prandaj, qeveria e Kosovës e ka shpallur ditën e hënë ditë pushimi për institucionet e vendit.